Së është romantik, por a ka marrë propozim për martesë, Sara Berisha tregon planet për bashkëjetesë me të dashurin e saj. Blogeria e njohur Sara Berisha së fundmi ka dhënë një intervist ku ka folur për marrëdhënien e saj me DJ PM, me të cilin krijoi një romans dashurie në edicionin e Big Brother VIP 1. Ajo ka rëfyer se edhe pse kanë kohë krah njëri tjetrit, ata akoma nuk e kanë filluar bashkëjetesën, kjo për shkak të angazhimeve të tyre të shumta. Teksa u pyet nga moderatorët se ku e sheh të ardhmen, në Tiranë apo në Prishtinë, Sara u përgjigj: "Ky është një hap që mund të vijë shumë shpejt, por ende nuk kemi vendosur për vendodhjen. Jemi duke u menduar të dyja opsionet", ka thënë ajo. Megjithatë, Sara shtoi se mundësitë janë më të mëdha që të jetojë në Prishtinë, edhe pse do t'i pëlqente shumë Tirana. "Më duket se do të përfundoj në Prishtinë, por çfarë rëndësie ka kjo se fundja Kosova 3 orë larg është", u përgjigj ish banorja e Big Brother VIP. Ndër të tjera, blogeria shtoi se partneri i saj nuk është romantik si natyrë, por theksoi se ndonjëherë bën diçka që e befason. "Pata një shpresë kur shkua me pushime në Itali. Mendova se ndoshta aty mund të ndodhte diçka më e veçantë, por jo. PM nuk hyn tek personat romantik, por ndonjëherë bën diçka që më befason", tregoi ajo duke nënkuptuar se kishte pritur propozimin për martesë. Gjatë intervistës, një deklaratë emocionuese erdhi dhe nga PM, i cili në një lidhje telefonike u shpreh se do shumë Sarën. "Sara e di shumë mirë se sa shumë e dua dhe sa i rëndësishëm është ky hap për ne", tha ai duke konfirmuar dhe planet që çifti kanë për të ardhmen.